Mjeku besimtar i fesë islame Dervish Hasi i akuzua për trafikim të të miturve dhe pornografi është lënë në burg nga gjykata. Ditën e djeshme u përfaqësua nga avokatin Deo Pietra, i cili kërkoi shtyrjen e seancës për sot për të njohur me aktet pasi në shkallën e parë ishte mbrojtur nga avokati Roland Islami. Avokati i Hasit në gjykatë ka parashtuar argumente se përderisa nuk ka ligj që ndalon martesën me disa persona, nuk ka vepër penale. Për vitin që pretendon se është filmuar Dervishi me tre partnerit e tij dhe 16 vjeçaren, avokati tha se nuk ka asnjë prov pasi nuk është publikuar askund. Vet Hasi, duke i cilësuar veten si një ndër mjekët më të mirë, ka pretenduar në gjykatë se pas arrestimit të tij fshihet dikush. E mitura në ato kohë ishte 14 vjeçë dhe me mjekun Hasi janë njohur në spitalin Shefqet Ndroqi. Po ashtu nga ana tjetër, Hasi ka dhe tre gratë të tjera në banesë, teksa e mitura do të ishte gruaja e tij e katërt.